përdhunoi të miturën me rendendimi për 21 vjeçarin. DVP Korçë vjet në pranga një shtetas, procedohen në gjendje të lirë, dy shtetas dhe shpalle në kërkim një tjetër për vepra të ndryshme penale. Specialistë për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Maliqë arrestuan në flagrancë shtetasin e D, 21 vjeç, banues në fshatin Podgorje, Maliqë, pasi dyshohet se ka ngacmuar seksualisht një 16 vjeçare. Specialistët për hetimin e komisariatit policisë Kolonjë referuan materialet në prokurori dhe shpallën kërkim shtetasin GM, 41 vjeç, banues në Çorovol-Skrapar, pasi dyshohet se ka goditur me sendet forta shtetasin GA, 52 vjeç, banues në Polican Skrapar, me të cilën tentonin të kalonin ilegalisht kufirin. Punohet për kapjen e 41 vjeçarit. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit policisë Pogradec referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit MB, 36 vjeç, banues në fshatin Homezh, Pogradec, pasi dyshohet se ka kanosur një 67 vjeçar. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Devoll referuan materialet në prokurori ku filloi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit e K, 24 vjeç, banues në fshatin Vidohov, Devoll. Pasi gjatë një konflikti për motive të dopta, ka goditur me një mjet të fort një 73 vjeçar. Më datë 25/5/2023, në komisariatin e policisë Korçë, është paraqitur shtetasi KD, 23 vjeç, banues në fshatin Melçan Korçë, i cili ka kallëzuar se në datë 24/5/2023 është larguar nga banesa halla e tij shtetasja FM, 40 vjeç, e cila, sipas deklarimit të 23 vjeçarit, vuan nga probleme të shëndetit mendor. Punohet për gjetjen e saj. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Korçë për veprime të mëtejshme.